Kam ne thot në ruku, tha, 15 minuta, am pranohet namazi. Do të thuash thot ti pse? Se bërtiti gruaja ti matanim të marrë abdes, mos u ngrit nga rukuja. Mashallah. Kjo pra është dashuria bashkëshortore, kjo është mirëkuptimin jetën bashkëshortore. Ka ra në ruku ky edhe gruaja ka marru ti tre puna ne. Ka ardhë dhe ka burri në ruku. Ky të bo, subhan rabbil adhim. Subhan rabbil adhim. Mashallah. Pranohet, më dhe se s'pranohet, se më starojnë dhe apim rëgjishin e pritjes.